Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Xhensila dhe Amen priten kështu në shtëpi nga Besi dhe Ajka. Së fundmi, Xhensila Myrtezaj dhe Beskallaku u bën prindër për herë të dytë. Këtë herë çifti sollën në jetë një djalë të cilin e quajtën Amen. Ndërsa këngëtarja është kthyer në shtëpi, nëpërmjet storyve ajo ka zbuluar se si është pritur nga familjarët e saj. Ambienti është krejtësisht i mbuluar me tullumbacë të bardhë dhe me emrin e të birit Amen. Siç duket, Besi është kujdesur deri në detaje për të surprizuar Xhensilën me ardhin e saj në shtëpi pas lindjes. S'na ngele gjë tjetër veç se t'i urojmë jetë të gjatë Amenit të vogël dhe të rritet i lumtur pranë familjes së tij. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.